dëtorim nër babalak. Kry bjen, po. Kështu, pamja jashtme, e kam, kështu, të zhdojnë në domën pamja të jashtme, syrin e kam si filzon, që kamera, që la arë si filzon. E, së është. Edhe, do më thonë, tash i kam vetën e kam si gajton, që gajtoni, do të kam fokusonu, apo për nxonë, veç që do të me nxitu se kjo është për rrujme, unë nuk e kam të adhen me stinzit. Gojën e kam si kuti, që në kuti, kështu, besoj që si gatë është, a? Që, gojën si kështu, të njerë, qështu e në konë, bukuria, qështu. Edhe, do më thonë edhe, dhëmë të kam si nxi, që, që kamera, është njëti. Me zë plonga, bravo. Qa me thonë tjetër, garderoba, unë e garderobën e blezit kënë kënë ka likuidin të malit. Shkoj i Rusit, di kënë ka qepa për tërë, e në shelë, këpuca, në këtë, si tesha që ka likuidin të malit, shkoj që atë e marë malirë. Thonë veshit tesha, lojshme veshit tesha prapë, ka një veshit tesha të prejme, në dikush tymen për mi prejnë se dikush, kam tëmë këpuca, jeleka, këpuca, bluza, gjampere dhe jelek, në zvisër e këmë porosi që tash një satë me sështek. Po, dhejtë më vjenë. Këpuca e kom disa elegante, kështu një por i kom elegante, një por këpuca e kom i gjuhë thmin, të na i gjuhë në thmin, edhe një por i kom përshkelma, kërë një vojë përshkelma, njën me moje kështu, edhe kom zhagica për më shkelë, shtë në në shqiturë, dhejtë e këshitë, me shku një kërë në senë. Ushqimi jam është e onë shkryjtetat, ushqim nacionali unë, si i thujem një tjetërit. Kam që me ongër tinza, kam që me ongër vetën, të unë e sunë në gjynë kërkësh, o vetën. Kam që me ongër qëkulloda tinza, si ku kajtë, në në shusë ka ju në ashtu. Ho dhe ka njerë biletëgën, në unë më tike, qaj që u pesh do me ongër dikën, adin. Edhe po, ha qëjtëtan, ka njerë ho vetën, varës e shqysh qëllën. Në shqim sëmë shumë, shumë, si skora, si mulle, me teshat bruslis, me lidhë brusalit, qashtu për me ongër një pleskavic. Se kam atë problem, veç runa, shumë nëse kem spec, me ongër e marë spec, një potes kap, dyten, trak edhe këshyri kuhën pak që shosht, ose që më konë mrena i karo mira, i si karo mira njëri, e o specit skor. Me pos një tërshi, i vjeshi njërzit për skaj, ose ja u merë një qode, se i shterpiki me një patë ligjonat, dhe zvon, i teshat atëllore, shtu, shkollimi, jëm të shku një kurs në dy nivelli. Nivelli parë është sa mësë më bubu dollë dikosha, në kurs është inteligencës. A nivelli dytë është mësë milion njëzën më mëshitë menë. Jëm të e kryo dhe këta. E nivelli tretë anë më rrinë, a i të këshyrëm, bova këtë shkoj ka djetartë, të këshyrëm në që shpe kryo njërë. Më kanë thonë mjekët mësë me ongër fartë skarë, tha ti dhëtë më ongër me lugë, tha që dhëtë më ongër shkanë lugin për shevës. Me lukë pasi po. Ose që do më konë vegetarian, tha shkanë me dvegjë. Unë që të dyat i zgjedi. Pi shëndeti analizat i më konë i dhe të mjeku, tha, në kanë të rëllojnë qiti gurë, veshka këtë, gurë ka, tha që është muna jote, ashtë doktorët ashtë këshyre, unë jam nga shi gurë, thashe, më falë, thashe se këmë, nuk të banë, tha, kërgjot i gurë, thashe, doktorë këshyre mirë. Qështu së adre, mirë, edhe, të më onë, ondrat e mija janë tash moderne, një ditë e posh, i të varë ondrat tash moderne, posh një ditë vetën, në pazorë të shitë lojka, ondrë me një shoka i shitë këkomente, të orën e rënë policia në i morën me lojka, me komente, gjysën me të në tonë, tash i gjithë ondrat edhe, tash të më onë, ondrat që shionë konë këtë nërë, krukon pak ma morë, ondrat të paralizush me burë, tash pishra që ato sene, gjëndër, ju ndërru venët, onërët. Thonë, saj për këtë suksese, unë i këmë posë më bështetë, i falenderë gjitha ta ato sene që më kanë bështetë, i falenderë gjitha kauqat që më kanë bështetë. Po, se i mështetë për ta. Karikat, si kërte, shumë karika. Do, dhe mund për më bështetë. Ju më bështetë në kacia, ju më bështetë në kere. Pas ka me të gëbira, më lektu në kacinë. Po, tu flejtë, edhe mi falë në rëgjitha ata që më kanë mbështet për muri, që ata e konë, mas frajrat. Në thonë, saj për këtë karakterit, une nuk marë më holla për kur gjë, veç që palacinë ka të dufërt. Veç të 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 të
Ajo pasyrja. Vllaznia s'ki jo. Përveç bujorit kine interesin. Po, i kam interesin e stresin. Interesin e stresin vllazën janë. Herë njën herë tjetër në varësi. Se në duhet më shumë interes. Valloj interesin se stresi fort nuk po vjen. Po vjen më shpesh stresi në kabubajat. Interesi vjen më rroll, po është më djoli mirë. Fatet ty vetëm e kryetën për vetëm bujor. Në shtapi e blen se i më i madh. Po më nat, kush është bujar Goshi? Edhe pse ky vetët për mua edhe kallëzën kush jam unë është boci i madh. Unë jam Bujar Goshi, i lindën në vitin 1984, me 16 janar, në Gjarë Savojt, në Prishtinë, thujnë që këmë lindë herët, a kështu që hënë avënë. Edhe si këmë lindë, me në eri këmë hypë s'kijat. Se? Se 16 janar, bërë. Dimën? Pa, dimën. Kam vitë në lipë pampersa e këse? Pa, e këpa ta vletë pampersa, do që varsen është që jenë, jenë i lullakja, o s'di që po ta vletë. Me shikën e këtu. Kuj ke fillu karierë? Karierën e po ta fillu kërë martu dhe e në verë. Ndarësëm ti? Po, ndarësëm ti, no. Ka nga e me parë ka qenë e në veroga më i mirë se kretë, më i lulije që ja morë mërë. Ja pa të morë mërë lulija? Po, ja pa të morë mërë që të dhe martuaj. Ja këthej, ja petë, së lidhë. E onë e kam një prezentem, si dëni... Hajde dhe që me ditë kushisë në adina që... Këta e dinë që jam Sadri i Miri, për nuk e kom thonë korë. Po. Për lezaj. Unë jam Sadri i Miri, kam lindur në mbrëmje. Kom pos me lindë mëngjes, po më dhem të në shpis mi quherët mëngjes, pra ato lindë ambromje. Kur kam lindë, unë e familje jam e në tranu pikzimin, dërsa unë lindë nërmal. Jam i gjatë sotera, pesha, jam që pesh, hobim është papunësia, po shkollën fillore e kryta alo pa janisë, do me unë preashtu, kam doktoru për mjek. Po, po. Po se doktoru? Bravo. Bravo, të në paraj. Do të me poshë se njerëz më shumë. Që kjo është në pika shkurta? Do të me poshë njerëz më shumë se ti, si unë. Prezentimit i thamë. Po do një thash pak, ha? Oh, anësot e... Kanë thonë që ju edhe më konë dili ko hije për gjithë shka. Edhe më konë qysh? Dili. Ju ko hije për gjithë shka. Po, dili hije, po, dolim na. Herë dili, herë hije, qështo. Qysh po mëne me arritë tonë, për shumë dhe në hije, edhe në dili mi posë hije? Po të juve, në ko hije në dili, se kur dolim, ka herë në dili, ka po do të më shenë një një cio se tjetë nëse. Skija të... Skicore tani, vetë gjegic, Po dhe, një probleme. E shto që jenë dësene... Pa di, qka jemi profesionti? Valojnë... Profesion shtu për një mea? Në teknologi për nëjë. Teknologi informative. Po dhe, për një mea, në ministri për nëjë. Po, ministri, ja? Po, këj profesion që kena me artë, kjo... Ka pas zhjimë konë profesion i parë, po e kena lunë dytin, a faktikisht i parë është. I parë është, po dhe? Se të na rëthonë atë që do të më bunë. Faktikisht të na aj që ta bjen bukën, qaj është i parë? Po dhe qaj, që është. Kështë ta bjen bukën? Faktikisht punë artistike, adhe në kishë më vendë me artë. Po, me sofer me këtë, me sofer abez me të natë. Bujar ti? Unë jem... Këngëtor me profesion? Po, këngëtor me profesion edhe me shkullim këngëtor. Po, me nëj këm kry studimet e sëlekëndimit, e profesore Ahmed Virguti në Prishtinë këtu, në Universitet Prishtinës, edhe, dikon për vitit 1993, këm posë këngë për fëmi. E di që imi të mirë, këm në imitu zonë të diqka. A di, si ti si ke po korpur, si ti, a di qysh, kjo është akturës, taj bajat është me thonë akturët imi të, po, për publikin pak mishti me... Masanej, kër ti vjetë rani, po. Vëlla, me në herë ndesh. Ja, Masanej, ja, i vjen, i vjen rani. Qka, qka imi tërë ma shumë? Po jo... Po e di që jemi tu si mirë burë, mësë prita bëna. Po ma shumë këngëtorët që më kanë lirë me... Anë të këngëtorët, që e mikrofonë në ki? Asë përdi, qëre, une e këmë zgjellë një njëri që edhe ka mungun në skena tona. Që zdi sa kohë ka mungun në skena tona, Armend Rezevagisin që... Unë për veti, kërë më ka një vogël, i këmë gu kongë të tina. Se ka tem, ka mesaj, ka muzikalitet... Ka qenë të shkru, zëmë të tash. Edhe në tojnë gu, në atë ku, i vogël edhe i akopa më zyrën. Hajde. Ni. Vjeni dite do të këthem, rrugësate do të kaloj, nga dritare shtëpisate, syte huaj do të shikoj. Do të më shtërëngon diqka në zemër, e s'do t'me asfrym të marë, da shuria i me parë. Bravo. E këmë zgjellë. Dishka tjetër, e di që imi të nkej. E këmë zgjellë Armendin përshka këse, më tja to se ka nikësë, bilin e përmes më kej. Tjetër kanë, ti këntorë, godi këtë imi të, dishka tjetër. Po s'po di vre, diçka tjetër, diçka rrët, po, e kemë... Nëzme ndromë, këti imi do? Ja, kemë doajenën e muzikës populore... Mamon Ferot? Jo, bolin Ismet Bugujevsin. Ismet, hajde, po Ismet Bugujevsin, po.
O mi lulish me tranafila është thara i sa e vërtet aman, aman. Bravo. Që të rëse? Ja. Ma më të ferotin a Gazben Romëna. Ja, pëllon. Edhe një edhe një, edhe një imi të me, Gazben Romëna. Shka në njën ka. Pa e gozin më të se këm... Ma më të ferotin? Një shtretin. Një shtretin, a një shtretin. Luaj, luaj, luaj lirije, soje pa mardu. O sa je po martu lirije. Bravo. Fatela, ka shku me një nërë me përnu mekanik? Shama me shku me Andres ditën, diko nja. Po loj dita mirë në resit në kartel, saba. Ja. Thash më s'ka shku me një mekanik me përnu? Jo, loj se dita mirë, si te pash kartelën saba që i ki punë një dërë. Në thanë që përnën komunë, dishka? Ti ishe komunist mëre? Po, jam komunë, komunist, po. Po, jam... Të projekte që është në ndërë, ziko? Po, i kam do projekte... Që dritarët qilë përinë e qysh? Po, ja, dritarët përinë të është qilë verës, po, i kam do projekte ka e punaj si zyrtarë. Po, mi të rështë qëfarë, që ka punaj në komunë? Po, jam zyrtarë e monitorimi, do më në kam sheshin e monitorimi. Aha, sheshin. Thashë, mësë punaj në të qka me asfalt? Ja, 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 vësh, i kam do monitorim qytetit, shtu e monitorimi. Po, shamë të sheshin, qka, q Po, unë kam një raport një ditë, anë e se këmë dërzu, që akum po të sheshin, që këmë monitoru zëllë ditën, adin. Komuna, po. Vesh pak të do syze se Allah s'pa shumë, tash. Ja, jetë komunës këtë me syzejnë. Po, po, këtë s'ki, s'pa shumë, nga tash asë ljagë. Po, unë dola një ditë me monitoru, se e kena zdo në zderë statistika se qysh po shkanë. Për shamë, prej më nëzesit, pe orës 8, terin 8 mromje, që akum vrejtë, që akum po. Thonë, gjatë saj kohë, ka poshë levizit ndryshme qytetarëve në shesh, pej me nëgjesit. Për shemën, 204 qytetarë kanë pështynë në tukë, edhe në këmë nëgje krejtë. Janë ngucur 10-180 femne, i ka ngus, adhe nështë në format nëryshme, i ka ngus. Qëla janë lojtë e format që ngusit pis-pis e kësit? Dijete, që si farë tona, të që si farë. Do më thonë, janë hangër 10-180 fitila farat zezat dhe të bardha. Kogjën? Në shesh, po. Nojt në nojt. Janë shqitur gjithset 3 libra, njëra u shqit për fitila, e kishë bërë njoni për fara me shqit, edhe njoni, ku me dyqu ka pik, bile tha e ka këthy, më duke edhe tjetëri. Janë lëpi gjithset 80 akullure, pej sa bojnë dhe në 8. I kanë lëpi? Po, me guhat malësive nërëshme, të këtë të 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 gjatë të tyne, se dhe janë trem 15 plumat. Po, se qënë qështë? Pe qytetarve, po. Po, ashtu janë, i kanë fryë dhe një 25 qytetarë mundë, s'ka posë për mundë, po. Êshtë mbajtë për një shfaqje, teatrale adit, ka ora 2, kanë morë pjesë qështë 4